إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فلندريم يتقن الله سبحانه وتعالى أتى فلندرويم ذا بطن بريتين ديهم ذا فالي كركويم. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjikimit. Vlezër të nderuar, me lejen Allahut azza wa jall, kemi filluar së bashku serialin Zinxhirin e Ligjëratave të titulluar Çka është Islami. Dhe me lejnë Allahut Azza wa Gjell kemi thënë disa fjalë të shkurta në lidhje me fenë madhështore, fenë e zgjedhur, fenë e vetme, fenë e vërtet të zbritur nga Allahu Azza wa Gjell. E që me lejnë Allahut Azza wa Gjell, sot do t'jetëm së bashku me mrekullin më të madhe e cila gjendet në Islam. Me mrekullin më të madhe e cila i zbriti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me mrekullin e cila nuk vdes asnjëherë, me mrekullin e cila nuk përfundon dhe nuk shteret asnjëherë, mrekullia e cila është në duart, në zemrat, në shpirtrat, në shtëpit e besimtarve e quajtur Kur'an, libri Allahut Azza wa Jall, të cilin besimtari e ka në shtëpi, të cilin besimtari e ka edhe në zemër. Mirë po, se cili prej nesh, është mirë që ta ketë parasysh dhe ti ditë disa gjëra dhe ta njeh librin e Allahut Azza wa Jall, pasi që jemi të obliguar të besojmë në te, gjithashtu duhet të kemi njohuri dhe dituri rreth këtij libri i cili është mrekulli në vete. Allahu Azza wa Jall dërgoj pejgamber të gjdo popull. Mirë po, pas vdekjes së pejgamberve të atyre popujve, përfunduan edhe mrekullit e tyre dhe nuk vazhduan deri më sot. Mirë po me vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk vdiq edhe mrekullia. Mrekullia mbeti, mrekullia vazhdon dhe mrekullia do të qëndron deri në ditën e kiametit. E në qfar aspekti Kur'ani është mrekulli? A është Kur'ani mrekulli? Sigurisht që po. Si është Kur'ani mrekulli? Në çfarë aspekti Kur'ani është mrekulli? Kur'ani i cili i zbriti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në kohën që tek arabët ishte e lartë dhe e përhapur poezia. Arabët i kushtonin rëndësi të madhe gjuhës së tyre, gjuhës arabe, dhe njëkohësisht i kushtonin rëndësi të madhe poezisë. Dhe mereshin njerëz të caktuar me poezi. Dhe kur vinte ndonjë poet i njohur prej vendeve të largëta, tu boheshin të tjerët që ti dëgjojnë poezitë e tij.
E që në këtë kohë dhe në këtë vend, Allahu Azza wa Jall i zbriti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ajetet e Kur'anit të cilat nuk janë poezi. Mirë po njerëzit për ta kundërshtuar atë, njëherë than janë poezi, e pastaj than është magji, e pastaj than është çmenduri për ta kundërshtuar fjalën e Allahut Azza wa Jall. E Allahu në Kur'an i sfidoj ata, i sfidoj arabët, i dhujtarët, pastaj i sfidoj edhe popuj tjerë dhe sfida vazhdon deri më sot. Qfar sfide? Tha Allahu Azza wa Jall, Kullë in ijtema'til insu wal jinnu ala en ya'tu bi mithli hadhal Qur'an, لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Kjo është sfida për kënd. Nëse bashkohet i gjithë njerëzimi dhe bashkohen me te edhe gjithë gjinët që ta sjellin një Kur'an si libri Allahut, nuk do të kenë mundësi që ta sjellin edhe nëse ndihmohen me zvete. Këtë sfidu a paraqiti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këto ajete u apërcolli atyre, mirë po nuk patën mundësi dhe nuk ishin në gjendje as të marrin hapin e formulimit dhe përgatitjes së një libri të tillë. Allahu azza wa jall u azbriti atë dhe u alehtësoj sfidën edhe ma shumë dhe tha, فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. Nëse s'keni mundësi që ta sjellni një libër si Kur'ani, sillni së paku 10 sure sikur të ati. Sillni 10 sure si suret e Kur'anit. Mirë po sfida vazhdoj edhe më tutje. Dhe njerëzit mbetën të dobët dhe të pamundshëm për të realizuar një gjë të tillë. Allahu Azza wa Jall e zbriti ata edhe tha, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Nëse ju dyshoni se ky libër është prej Allahut Azza wa Jall, silleni një sure sikur të Kur'anit. Dhe thirrni edhe njerëzit e juaj, dhe thirrni edhe zotrat e juaj të rrejshëm dhe ndihmoni të gjithë në mesvete që ta sillni vetëm një sure si të Kur'anit. Ti ngjan Kur'anit, një sure e shkurt e cila është në Kur'an. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina s-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta 'alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kjo është një sure e shkurt, me pak ajete të shkurta, as edhe një faqe ndoshta e plot e Kur'anit. Mirë po, ju të bëhuni bashk, silleni një sure si të Kur'anit. A do të ndodhë? Tha Allahu Azza wa Jall, fa illam të faalu, nëse nuk e bani, ولن تفعلوا dhe kur nuk do ta bani. Dhe kjo është mrekullia në vetvete. Allahu i sfidon dhe ju tregon që ju kur nuk do të mund ta realizoni një gjë të tillë nëse nuk e bani. Edhe kur nuk do ta bani. Atëherë përgatituni dhe keni frikë prej zjarrit, prej dënimit të Allahut Azza wa Jall. Kjo sfidë është mrekulli e madhe në Kur'an. Gjithashtu mrekullia e Kur'anit është që Allahu Azza wa Jall e zbriti këtë Kur'an dhe e mori për si për ruajtjen e ti.
الله عز وجل أروان قرآن الله ثا إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ني أكم زبريد قرآن ذا ني دو تاروهم أتا أكامون سي تندرشوهت قرآن ka zbrit në atë kohë, para 1400 e sa viteve, gjithë njerëzit të ngritën në kam, me gjithë fuqit e tyre, me gjithë përparimin e tyre, me gjithë mundësit e tyre, që të ndryshojnë së paku një ajet të Kur'anit, së paku një shkronjë të Kur'anit, nuk kanë mundësi që ta realizojnë atë. Por çfarë arsye? Por arsye se në mbrojtje atë e ka marrë Allahu Azza wa Jall. Dhe ti gjenë njerëz në atë kohë edhe në këtë kohë një fëmijë 10 vjeçar i cili e di gjithë Kur'anin përmendsh. 600 faqe Kur'an. Një fëmijë i vogël është në gjendje që ti thotë. Dhe ti gjeje një libër tjetër, jo 600 faqe, 60 faqe të cilat ti thot dikush përmendesh pa asnjë gabim. Jo dikush, as edhe vet autori. Gjeje një autor i cili e ka shkruar një libër dhe i cili është në gjendje që ta thot librin e vet, librin të cilin e ka shkruar me dorën e tij. Ta thot fjalë për fjalë, shkronjë për shkronjë, mos ta gabon asnjë pikë dhe asnjë presje. Allahu e mori për sipër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u apërcolli fjalët e Kur'anit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i zbritën fjalët e para: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mirë, po kjo periudhë e zbritjes zgjati 23 vite. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte parasysh çka ka thon para 23 viteve. E çfar para 22, e çfar para 21, të gjitha ato fjalët e Allahut u apërshkruajti dhe u apërcolli në mënyrën e njëjtë. Cili prej neve është në gjendje të na thotë çfar ka thon ai me gjuhën e ti para 23 viteve? A diti çka ke thon para 23 viteve? Jo, na nuk e dim çka kemi thon as para 23 ditve. Jo, ne nuk e dim çka kemi thon edhe para 23 orëve. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u apërcjolli, i mbajti mend fjalët e ti, jo, fjalët e Allahut Azza wa Jall, që Allahu i zbriti në Kur'an. A ka dikush i cili është në gjendje ti përsërit fjalët e ti, që i ka thonë pak ma herët, unë dje në këtë vend, në këtë gjami, kam bajt një ligjerat e cila nuk është ma e gjatë se 40 minuta. Mirë, po mua me madhon krejt dunjan, unë të njëjtën ligjerat fjalë për fjalë s'kam mundësi me mbajt asnjëherë. Fjalët e mia, po as edhe ti, fjalët e tua. Thuaj ti sot fjalët që i ke thënë dje, të njëjtat fjalë për fjalë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u apërcjelli ajetet fjalë për fjalë, shkronjë për shkronjë, dhe ato ajete prej asaj kohë vazhdojnë deri më sot dhe deri në kiamet. Andaj u habitën dhe u mahnitën dhe u çuditën dhe u befasuan edhe i dhujtarët të cilët nuk e besuan Kur'anin. Kur Allahu Azza wa Jall i zbriti ajetet e surës Najm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i lexoi në Mekë para gjithve, u apërcolli këto ajete, i dëgjuan muslimanët, i dëgjuan edhe jo muslimanët. E Allahu ju tregoi atyre për popujt që i ka dënuar më herët, i dhujtarët i dëgjojnë fjalët e Allahut. Allahu azza wa jall tha: "Wa annahu ahlaka Adan al-ula wa Thamud fama abqa" وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى
فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى وأبرتولي كتوايت إذ يطارت إذا جين دارسا نفنت سورس نايت نفندت الله ثا فاسجدوا لله وعبدوا بنين سجدة adhurojeni Allahun. Çka ndodhi? Edhe besimtarët, edhe idhujtarët nga ndikimi i Kur'anit të gjithë për një herë ranë në sejgjde. Subhanallah. Kjo është mrekullia dhe kjo është ndikimi i fjalëve të Allahut Azza wa Jall. E Allahu në Kur'an i tregoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoj edhe neve për shumë gjëra që as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka ditur më herët e as njerëzit të tjerë pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tregoj Allahu për popujt më herët prej nga e di Muhammedi sallallahu alaihi wasallam historinë e njerëzve më herët edhe popujt që kanë jetuar më herët po Allahu azza wa jall i zbriti në Kur'an i tregoj për Ademin alaihi salam për Iblisin, për zbritjen në tokë, për Nuhin alayhis salam, për Ibrahimin alayhis salam, për Musain alayhis salam, Sulejmanin alayhis salam, Isain alayhis salam, për popujt tjerë, gjithashtu edhe për kriminalët, për zullumqarët, për Firaunin, për Hamanin, për Karunin, e kështu me radhë. Allahu Azza wa Jall i zbriti ajete që i tregoj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e pastaj edhe të tjerëve për shumë gjëra që kanë ndodhur më herët. Nga i mori pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto njohuri në Mekke, në një fshat të vogël, në një popull të vogël, historinë e njerëzimit e cila ka ndodhur me mira, mira vite më herët. Por vetëse nga Allahu Azza wa Jall. Mirë po jo vetëm për të kaluarën, Allahu i zbriti e njoftoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe disa gjëra që do të ndodhin në të ardhmen. Allahu i tregoj edhe për jetën e tyre, në kohën e tyre, Allahu tha, le të dukhulun në l-mesgjid e l-harame, insha Allahu aminin, muhalliqin e ruusekum, wa mukassirin e la të khafun. Do të vjen koha që ju do të ktheheni në Mekke, do të hini në Qabe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam iku në Medinë, u shpërngul me sahabët për ta shpëtuar vetveten edhe jetën e tyre. Allahu i tha, do të vjen koha që ju do të hini në Mekke. Me flokë do t'i ruani flokët dhe do t'i shkurtoni flokët, do të bani umre në Qabe, nuk do të keni frikë nga askush. Ndodhi pas pak kohë. Allahu e lajmëroi edhe për fuqitë mëdha të asaj kohe, të cilat kishin qenë në luftë mes vete. Perandoria persiane dhe perandoria romake bizantine kishin qenë në luftë në mes vete. Në luftën e tyre të fundit fitoi luftën perandoria persiane. Perandoria romake ishte më e dobët. Allahu i tregoi, i zbriti ajete dhe tha: Alif Lam Mim Ghulibat ar-Rum fi adna al-ard wa hum min ba'd ghalabihim sayaghlibun e humbën luftën romakët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë perandoria persiane e madhe perandoria romake fuqi e madhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tregon atyre prej shpalljes nga Allahu azza wa jall humbën romakët Mirë po në një vend të afërt, kur do të ndodhë lufta tjetër, do të fiton perandoria romake bizantine. Ndërsa ata ishin më të dobët, dhe tash njërë të presin, a do të dalin këto fjalë që i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të vërteta, apo do të dalin gënjeshtra edhe shpifje, Allahu ju të regoj atyre edhe kohën, përsa kohë? Fi bidh'i sinin
Bidh'i sinin, disa vite, nënkupton nga 3 vite deri në 9 vite. Për këtë periud, do të ndodh lufta ku do të fiton perandoria Bizantinë. Dhe kështu ndodhi. Pas pak kohë ndodhi lufta ndërmjet tyre dhe fitoi perandoria që kishte lajmëruar Allahu Azza wa Jall. Wa'ada Allah. Ky është premtimi Allahut. Ju tregoj Allahu edhe ajo që do të ndodhë dhe ashtu ndodhi. Dhe shumë gjëra të tjera. Mrekullia e Kur'anit është në shumë aspekte. Allahu Azza wa Jall zbriti në Kur'an dhe mrekullit të tjera, të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u aporcolli njerëzve, ndërsa ata nuk ishin në gjendje t'i din këto detaje. Tregoj Allahu Azza wa Jall në Kur'an edhe për krijimin ton. Si jemi krijuar, në çfarë faza, në çfarë etapa. E që këto faza dhe këto etapa i zbuloj njerëzimi në vitet e fundit, në shekullin e fundit. Në atë kohë që nuk kishte teknologji dhe nuk kishte mjete dhe spitale moderne që janë sot. Dhe nuk kishte mikroskop dhe aparate të ndryshme. Dhe nuk kishte mjeksi të përparuar të kësaj kohë. Allahu Azza wa Jall tha në Kur'an, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ Allahu e krijoi njeriun prej dheu e pastaj prej një pike uji, atë pikën e ujit e vendosi në një vend të sigurt. Ajo pika e ujit futet në mitrën e gruas, në vendin e nanës, i cili është vend i mbrojtur dhe vend i sigurt. Çka ndodh pastaj? Thumma khalaqna nutfata 'alaqatan. Allahu tregon edhe detajet në çfarë etapa është krijuar njeriu. E që deri vonë është menduar se njeriu krijohet dhe formohet në barkun e nanës në të njëjtën mënyrë gradualisht. Kurani të thotë jo, njeriu krijohet në etapa dhe nuk krijohet bashkë çdo gjë, edhe gjaku, edhe mishi, edhe muskujt, edhe eshtrat, jo. Njeriu krijohet në këtë formë, në çfarë forme? Allahu Azza wa Jall së pari tha, Alaka, njeriu së pari është një gjak i ngjizur prej asaj pike të ujit e cila ngjitet dikund, pastaj formohet një gjak i ngjizur e pastaj kjo cop e cila është ngjit në mitrën e nanës kalon edhe formohet në eshtra. Prej një langu, një gjak i ngjizur, një cop mishi formohet në eshtra. Fëkesonë lë idhame lahma. E pastaj, pasi të formohen eshtrat, Allahu thot, eshtrat i veshim me mish edhe muskuj. Jo së bashku, pas eshtrave vin muskujt edhe mishi. Fëtëbarak Allahu ahsenul khaliqin. Madhëria, lartë madhëria i takon Allahut, i cili është krijuesi ma i mirë. Allahu Azza wa Jall i tregoj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjëra të cilat njerëzimi i kupton vetëm në vitet e fundit. E nga i mori pejgamberi sallallahu alaihi wasallam por vetë se nga shpallja prej Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu u apërcolli njerëzve ajetin që Allahu Azza wa Jall tha, Kullama nadhijat gjuluduhum, beddelnahum gjuludan gajraha, li edhukul adhab. Gjdoher që banorve të gjehennemit ju djeget lëkura, Allahu thot, u andërojmë ate me një lëkur tjetër. E që vonë mjekësia e kupton që ndjenjen dhe shqisën, që e ndjenë dhimbjen edhe djegjen, njeriu e ka në nervat të cilat gjenden nën lëkurën e ti. Nëse djeget lëkura, ma nuk ndjen dhembje. Allahu Azza wa Jall thot, për deri sa djeget lëkura, ne u andërojmë ate
me një lëkur tjetër, por çfarë arsye, li dhukul adhab, që ata ta shijojnë dënimin. Vetëm në trupin e njeriut, jo, kjo është vetëm një pikë prej oqeanit. Po ti, në përmjet Kur'anit, mund të kalosh edhe në oqeane, në të cilat njerëzit maherët nuk kam pas mundësi që të futen në thellësinë e tyre. Çka ka në thellësinë e detit, njerëzit nuk kam pas mundësi që të futen në to, dhe nëse është fut dikush, 5 metra apo 10 më së shumti është dash që del që të mbetet i gjallë, mirë po 100 metra, 200 metra, 300 edhe ma shumë nuk ka pas mundësi që të futet askush, për vetë se pas shekullit 18 e me radhë deri më sot, ku njerët hulumtojnë qka ka në deti dhe qka ka në oqeane, me kamera dhe mundësi të ndryshme të përparuara të kësaj kohe, zbulojnë gjërat e ndryshme. E Allahu Azza wa Jall kur flet për veprat e jo besimtarve, thot në Kur'an, au ka dhulumatin, fi bahrin lujjin, jagëshahu maujun, min faukihi maujun, min faukihi sahab. Allahu Azza wa Jall i tregon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për një gjë që nuk e kishte parasysh as kush, as në atë kohë e as afër deri në këtë kohë, që deti i thellë përveç valëve të ti që ne i shohim me sy në thellësinë e detit atje poshtë, në fillimin e detit të thellë, ka edhe një shtresë tjetër, e cila shtresë e valëve të para. Valët e para janë poshtë detit, pastaj është deti i thellë, pastaj vinë valët e dyta që ne i shohim me sy. Mëugjë, min faukihi mëugjë, valë poshtë, e pastaj mbi ato valë, valët tjera. Min faukihi sahab, e mbitoja në rejt e dendura. Dhulumatun ba'duha fauka ba'd. Erësir mbi erësir, në thellësinë e detit, që sot njerët hulumtojnë në mira metra, në thellësinë e ti, do të gjesh erësir të madhe, nga nuk fute drita në asnjë mënyrë. Allahu Azza wa Jall thot, erësira mbi erësira, deri në atë shkallë, idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, nëse njeriu e nxjerr edhe dorën, nuk ka mundësi që ta sheh atë. Subhanallah, kush i tregoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çka ka në thellësinë e madhe të detit, por vetëse Allahu Azza wa Jall. Allahu i tregoi edhe për fillimin e krijimit të universit. Dhe Allahu Azza wa Jall me këte ju paraqiti dëshmi edhe jo besimtarve, që t'ju tregon se toka edhe qijet para se t'kryohan dhe para se t'fillojnë, kanë qenë të gjitha së bashku. Enne semawati wal ard, kaneta ratkan, fafataqna huma, tha Allahu në Kur'an, qijet edhe toka kanë qenë bashk. Krejt kjo univers, me tokën dhe me qijet, ka qenë bashk, fefetakna huma, e ne i ndajtëm ato. E pastaj vonë ju e keni dëgjuar dhe e keni parasysh teorinë e Big Bangut, e cila thotë se pas një shpërthimi të madhë, i cili ndodhi, u ndajtë qielli edhe toka. E që Kur'ani nuk përmend shpërthimin e madh, mirë po Kur'ani na tregon atë e cila ka qenë bashk dhe e cila është ndarë. E pastaj ka filluar të formohet universi, derisa në vitin 1922, njerëzit zbulojnë se universi ende zgjerohet, ende është duke u zgjeruar, ndërsa Allahu Azza wa Jall tha në Kur'an, ne e krijuam qiellin dhe ne e zgjerojmë atë.
Allahu Azza wa Jall e zgjeron qiellin edhe matutje, dëshmi të cilën njerëzit e zbulojnë vetëm në vitet e fundit dhe mrekullitë e tjera, megjithse Kur'ani, megjithse libri Allahut Azza wa Jall nuk është libër as i astronomisë, e as i mjekësisë, as i fizikës, e as i kimisë, mirë po këto janë disa argumente dhe mrekulli që njeriu të ndalet dhe të mediton dhe të sheh me çfarë erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga vetja e tij apo nga shpallja e cila i vjen prej Allahut azza wa jall. Nuk ka dyshim se Kur'ani është mrekulli e pashtershme dhe e pavdekshme për njerëzit deri në ditën e kiametit, dhe këtë ndikim e sheh njeriu në zemrën e tij, në shpirtin e tij, në leximin e Kur'anit, në dëgjimin e Kur'anit, saqë edhe ne kemi pas personalisht një prej rasteve ku kemi pas para vetes një njeri i cili nuk ka qenë musliman, ka ardhë nga Beogradi në vendet tona, ka pas probleme shpirtërore dhe ne i kemi lexuar Kur'an. Çfar i kemi lexuar? I kemi lexuar ajetet që gjithë prej neve i din. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas. Mir po ai njeri e sheh dhe i dëgjon dhe e kupton që këto fjalë nuk janë sikur fjalët tjera. Dhe i bën pyetje: a duken këto fjalë si ndonjë poezi? Jo. A duken sikur ndonjë melodi? Jo. A duken sikur ndonjë këngë? Jo. Këto fjalë janë më të ndryshme se gjithë ajo që e kam dëgjuar. Ka dëgjuar Kur'an prej nesh 5 herë ose 6 herë. Pas kësaj, pas këtij dëgjimi, pa e kuptuar Kur'anin në gjuhën arabe, e ka pranuar Islamin. Për çfarë arsye? E ka kuptuar që këto fjalë që unë i dëgjoj nuk janë fjalë të njerëzve, janë fjalë të veçanta, janë fjalë të ralla, janë fjalë që kanë ndikim në zemrat e njerëzve dhe kanë ndikim në shpirtin dhe në qetësinë e tyre në jetën e njerëzve. Andaj Allahu Azza wa Jall e zbriti këtë Kur'an mrekulli jo vetëm për besimtarët, po edhe për jo besimtarët, e secili prej nesh është i obliguar që të beson, e pastaj që të lexon, e pastaj që të jeton me Kur'an, e gjithashtu duke mos e harruar përgjegjësinë që e kemi edhe ndaj atyre që nuk janë musliman. Nëse është mundësia ti adhurosh dikujt një Kur'an i cili nuk është musliman, është përgjegjësi e secilit prej nesh, qoftë në gjuhën shqipe apo në gjuhën maqedone apo në gjuhën angleze apo në çfarë do gjuhë tjetër. Ti thrasim ata, thiri ata me dhanjen e një Kur'ani, nga se në momentin që do të hap ate, në momentin e parë, në faqet e para, do të lexon edhe do të sheh ajetin ku Allahu Azza wa Jall thot: "Dhalika al-kitabu la rayba fih." Ky është libri në të cilin nuk ka asnjë dyshim. Libri i cili zbriti 1400 vite më herët dhe libri i cili vazhdon të jetë i gjallë dhe burim i pashtershëm deri në ditën e kiametit. Nuk ka njeri dora e të cilit e ka shkruar një libër përveç se në botimin e dytë ka bë përmirësime, në botimin e tretë përsëri ka bë përmirësime, në botimin e 10 dhe të 20 përsëri ka bë përmirësime. Kur'ani ende në fillim ju tregon njerëzve: "Dhalikal kitab la rayba fi." Ky është libri në të cilin nuk ka asnjë dyshim. Andaj Kur'ani është jetë, Kur'ani është gjallëri, Kur'ani është mrekulli me të cilin ne jetojmë dhe me të cilin ne ecim para. Ne elusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na bën prej atyre që e besojm Kur'anin, e duam Kur'anin, e lexojm Kur'anin, e praktikojm Kur'anin, e jetojm Kur'anin, e Allahu Azza wa Jall me ajetet e Kur'anit të na ngrit në shkollë
shkallët e gjennetit. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk.